Ishte koha që ishin grevat e studentëve, kështu që diçka e tillë flitej, përflitej etj. Unë atë kohë banonja në diku ke zona e parkut të autobusëve. Dhe më thot dikush edhe poshtë, thot janë mbledh ke busti me Hoxhës, thot. Unë që kisha Vespa në atë kohë, kisha një motor, Vespa, hypi motorit dhe nisem. Por kisha aparatin me vete, po aparatin e kisha pa fin. Nuk duhet të rrimi në 90-ën, në të njëshin. Edhe ndalojmë ku sot është një ministri, kërruka Kavajës, ku është karburantit, diku ka pasin lidhje shkrimtarve. Në kraun e majtë karburantit ka pasin laboratori fotografik i Ministrisë Mbrojtjes. Dhe ishën disa kolegë që i njëja, nuk është e i kisha miq, po i njëfeshim. Ndaloj dhe i thajme, i quna, mjep një film, se po edhim pusën e Hoxhës. Dhe njëri për i tyre që unë njëja shumë mirë, më thotë, e dhe të legena, thotë. E pashë kisha për të morë gjotë. Jupi motorit dhe shkoj përfundoj ke kanë qenë në laboratorët e komunale, se tonin. Mu ke posta e madhe, në krah. Aty kanë qenë laboratorët fotografik të komunale, si thonin atë kohë. Hytë i them dikujt që nuk e një afar, i them, mjepi film, i them po deshe, sepse po udhin busin. Po më rëthot, kam i copë, mere, qëtë. Dhe gjithmonë kam tentuar, do në shpresoj të më shikoja, shpresoj të më... Që gjithmonë e falenderoj, sepse ka qenë një nga... E kam takuar në pasisa vitesh, i kam dhënë dorën dhe jemi përqafu. Marë film refuz në aparatë dhe dalë diku, si të të shpjegoj, në atë kohë ka pas qenë Muke Cepi, ka qenë në kone e Enverit, ka qenë rojtoria speciale, i thonin, Muke Këndin braba bankës. Shikoj që poshtë s'pun të bëjnë asgjë, dhe ngrej kokën dhe shof njërës ishin Muke Taraca sipër. Dalë nga mbrapa pallatit, njitëm ke shkala, arri ke kati 5, po kur arri ke kati 5, shof që vrima Taracës nuk ishte shkallë. Unë po që nuk jam në tip sportiv, kështu ishë ndosh, kam qenë gjithë jetën si do jupja të sivër. Kur dy nga ata njerëzit që ishin aty, thonë, hypë këtë fotografin, hypë këtë fotografin. Më kapin nga durët, më të rejqin lartë, hypa. Hypë në ndërkohë ishte koha që po acaroj policia me protestusit, dhe fillojnë shtin, të shi, a shtin në ajra, shtin, në ato momente ti nuk e di asë njerë. Dhe u shtri e mu për tokë, mu ke cepi i palatit, mu ke këndi. Ndez aparatin, japon, dhe që në momentin që japon, ajo fillon mjep shenjën e baterisë, që po binin baterit, kur mblidhën në të qia të janë të gjitha. Nese, të reqin bustin, bje bustin, unë bëgjëse 7 shkrepje. Do, nga histori, unë kam 7 shkrepje. Por nga më të mirat janë vetëm 2. Shë momenti kur busti është 25 gradë, edhe momenti kur njerëzit sa busti ka prekur tokën dhe njerëzit po tentojnë të hipin sipër. Një çast më mbrapa ishin gjithë sipër busti dhe ti nuk mund të shikonjë më. Fotografitë u lanë në laboratorin e Institutit Bujqësor ku unë punonja. Dhe më e bukur pasaj ka qenë historia që u mor vesh që unë isha, kisha fotografuar aty dhe i plot fuqishmi Institutit Bujqësor ku unë punonja, që nuk mundi të me kisha mik, për ishte e njërë për ditë të koheshim, shiheshim, e dinim i kyshi plët fuqishme, se për më kisha vite që punonja aty. Vjen dhe më thotë më shumë shoqërisht, më thotë një gjë, thotë ato filmat thotë nga duhen ne, thotë ti... Po unë nuk mund të jepshe filmat, sepse me ato filmat do arrestoheshin ftyre, do arrestoheshin njerëz, do bënë keq, plus ju s'kisha ndërmën të jep një fare. Dhe i them, vjen keq, po filmat e kanë dhënë atyre të Gazetës Republika. Në fakt, në momentin që po diskutojnë, më të i kisha ke sertari. Mu ke sertari poshtë me jetë. Mirë, tha, po ja kërkove, tha, po ja kërkove, dhe po mi dhamë, po dhe sjellë. Po u mbyllë mobilin, ose nuk u takuam më, edhe u ngatruan, nuk u qetësuan gjërat. Ndërsa për sa më pyet që sa kam ndikuar, do të thonja që ka qenë një nga 7 që unë fillova të punoj me një agjensi të madhe ndërkombëtare. Sepse në momentin që njihem rastësisht me një fotograf italian, dhe ai kishte ardhur për të marrë pjesë në punimet kur në mos gaboj partia e punës ndroi emrin në Parti Socialiste. Edhe unë i them që kam fotografuar busin kur kam në busin Verozës. Vërtet, më thotë mu. A mund të shikoj të po si omit? Dhe unë shkoj i marrë fotografit, dy filmat, dhe ja sjell. A i shikon, më thotë mu, a mund të transmitoj? Tashi, fjala mund të transmitoj, unë sot e kuptoj shumë mirë çfarë është dhe zgjoj më, por nuk duhet të harrojmë, jemi në ato vite. Dhe pa vedi, unë i them po. A i fut në atë aparaturën e ti që i quaj Lifax në atë kohë,
ai punonte për agjencinë amerikane të lajmeve, Associated Press. Siç e mora tash më mbrapa. Ai transmeton edhe më paguan për dy fotografi më jep $200. Po $200 jemi të asaj kohë. Me mua më duk wow. Por më dha këshillin e jetës, që unë nuk e harroj sa të vdes. Më tha, dëgjoj tha. Shumë veta do të tentojnë ta të di blen këto dy copa filmit thon. Ishin dy frame, vetëm dy frame. Mos bë gabim të japësh sa do të afrojnë ta, sepse kjo është historia e jetës tënde tha dhe nuk do të përsëritet ndonjëherë tha. Dhe fakti ishte që më mbrapa me të vërtet më ofruan shumë, më ofruan edhe $500, më ofruan edhe $1000, po flasin gjithmonë atko, $1000 atko ishin goxha para. Po mos më kishte thënë ai ndoshta do isha gabuar dhe do t'i kisha dhënë sepse gjithmonë $1000 atko ishin $1000, por kur e kujtoj sot, më ka bërë nderin më të madh jetës time, sepse ajo është historia e jetës time.